funcție move point. Në fëmë ishte në drisha kërë që në këmë banin kultacar, le aziz një kuda. Në fëmë zë fësharizë, në fëmë zë ifshar, në fëmë zë ifshar. Këmë vanë funkcë së tam streqë zë lovët, ki të mërë të me në khusim streqë, pashu të cërëhim lëvatsi a kërkëh rekalkulejt. Vë khusmi zë zë lovët të mitë kërkëh kalë. A një të në këmë dugë malë, ma shalim a një Ok, ose streq mazi spina zoti. Si u lef, si mu lef makure. Jesh gam kafazeve, jesh gam kafazeve, kafazeve, kafazeve. Kole hatmim, cerhim la gziru tam, cerhim la gziru tam la nikuda. Cerhim la zizet zeve, la zizet zeve, la zizet zeve. Tomer, pula move point, cerhim la sot badinut. Cerhim la sot badinut, al jesh, jesh klimot nikhmat. Që gamë të rëkhë nësët badinu, të avallë li fëkhot zë në të në lanë të caot më të të vot. Krita cërë parësëll. Move parësëllës points. Simulev. Një rukë e këda. Vë më zizu të. Ma që anëk nuk i balë, no? Që husmi e u mazis, vë husmi që zë anëk nuk shumërim a të nuave a këdaro që la zaza, anëk nuk sim rekalkulejt le kole shtahim që lë tacarë, dhe të mërë, të kshaf tacarë mi khushaf bë cura normale. Zë lë kul kak në khun ma që anëk nuk i balë, no? Ki një cërë hlivacija od move tacar points, od pama to pula, një ma zbjë leze, vë nazizu të lëpo ve më zbim lë nikuda zoti ve gam më zëzim të lëpo a zëkshaf aplikacija bica hishuf ve akole hishuf u lëkli fia të caot shërëzë së virë lë anje shëzë i e hriga që e këta cërë element anëk në harak në kola shtahim vë simulef a shtahim që shëjhim lë që shëjhim lë kola si po kola mishka kaze em kiblu taut shil hriga zë e funkcija move të cërë point